Këshillin mbikëqyrës si Bankës së Shqipërisë ka rritur sërish normat e interesit si përgjigje ndaj situatës së inflacionit në vend. Norma baza e interesit shkon në nivelin 2.75% nga 2.25% që ishte më parë. Norma e interesit të depozitës një ditore rritet në nivelin 1.75% nga 1.25% që ishte më parë, ndërsa norma e interesit të kredis një ditore rritet në nivelin 3.75% nga 3.25% që ishte më parë. Në fjalën para medias, guvernatori tha se goditja nga jashtë në ekonominë shqiptare po bëhet më e dukshme, dhe presionet inflacioniste po vinë në rritje e me një bazë në zgjerim. Ky raport konstaton se pasojat e goditjes së ofertës së huaj në ekonominë shqiptare po bëhen gjithnjë më të dukshme. Në veçanti, analiza e informacionit të disponuar sugjeron se presionet inflacioniste po vinë në rritje dhe baza e tyre po shfaqet në zgjerim. Ky gjykim bazohet në vijimin e pranisë së çmimeve të larta në tregjet botërore, kërkesën relativisht të qëndrushme për mallra dhe shërbime në vend, shfrytëzimin e rritjes të kapaciteteve prodhuese si dhe rritjen e nivelit të pritur të inflacionit nga agjentët ekonomik. Projeksionet e skenarit bazë për 2 vitet e ardhshme sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet dhe presionet inflacioniste do të vinë në reduktim. Sipas guvernatorit, inflacioni pritet të mbetet i lartë në 3 mujorin në 4 të vitit aktual, por të reduktohet progresivisht gjatë vitit 2023 dhe të kthehet në objektiv në 3 mujorin e 2 të vitit 2024. Situata ekonomike e vendit sipas pritshmërive do të vijojë të jetë në rritje dhe pse parashikohet një ngadalësim afatshkurtër.